Një tjetër rast i mashtrimit përmes call centerave është goditur nga policia e Tiranës. Seksioni i krimeve ekonomike dhe financiare, në bashkëpunim me forcat operacionale kanë finalizuar operacionin e koduar Last Call, ndërsa kanë arrestuar 2 administratorët e call centerit Olsi Vasku, 35 vjeç, dhe Admir Behari, 32 vjeç. Sipas policisë, këta 2 persona në ambientet e përshtatur për call center në rrugën e barikadave, mashtronin persona të huaj për të investuar në bursa fiktive me qëllim përfitimin e paligjshëm të ardhurave. Nga kontrollet e kryera u sekuestruan 5 laptop dhe 2 aparate celular, që përdoreshin për këtë veprimtari kriminale. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se këta shtetas administronin një subjekt të palicensuar me aktivitet të padeklaruar në organet kompetente në rrugën e barikadave, të cilin e kishin përshtatur si call center. Ata në bashkëpunim me njëri tjetrin telefononin shtetas të huaj dhe përmes mashtrimit i bindnin ata të investonin në bursa fiktive, njoftoi policia, ndërkohë materialet procedurale i kanë kaluar prokurorisë për veprime të mëtejshme.